Ti i ke thënë dje Selimës, po tu s'ke thënë. Jo, i thash prapë në mëngjes. Dhe. Po. E çfarë tha, i keni çu? I thash dikujt këtu. E thash që i çoj këta, po garant që më thirrën në dhomë të rrëfimit. Po gjithë po pres. Kush ta solli cigaren? Iliri. Iliri. Mbase kanë marrë një paketë ndonjë gjë? Sigurt. Kishte stine 5 paketa. Gjysën e pine, gjysën. Pine edhe një, dy, tri. Pa, dhe mos e s'dalin, ja dhe dy herë, po pastaj? E pastaj e marrë. Pastaj rimë. Nuk i ka marrë 5 paketa, Stine, jo. Unë e kam parë vetë. Nuk ka marrë kështu cigaresh të Stine si kjo, s'merr. Unë i kam parë vetë që i morë. Edhe si, si ka marrë si kjo, mos si pikë Kishte edhe ashtu. Kishte edhe Ata fika si të bëjë. Sigurt. Për zotin po dhe faleminderit shumë dhe aq. Kam pi më shumë se gjysmë. Jo. Ose kam fitu në një sfidë. Si ose? Ka fitu në një sfidë. Dje ose sot më Po. Kush e di? A ke i përfshim ti dje? Hmm? A ke i përfshim ti dje apo veç disa? Po. Po, po, unë fitova. Ah, okej. Fitovi dhe shpëtoi atë çupën që s'erdhi me i thonë faleminderit. E, Më tha këto? I tha, i tha, ma se bësha ka. Na kena harru se u duhet me shpëtu këtë Gretën, se Ajo ishte... Pluhuri p'i bën alergji syve. Po pra ishte smura, atë duhet kishte shpëtu. Kena harru, e kemi harru, besoj që e ka harru edhe Kristi se e kish shpëtu, a? Duhet e kishte shpëtu edhe. Ok, harru Kristi? Jo. Jo, nuk e harroj, se tha, e du këtu se kam marrëdhënie të mirë. Po harrova faktin pare që... Që ishte smur, po. Po. Papuçe. Këtyre i thoni papuçe, jo? Mm. Papuçe, po. Papuçe. Sa gjynah për njerëzit që janë qëtu në burg të msheltë, gjynah shumë. Jo, jo, ne jemi mirë, se s'janë asë kështu. Po, për gjynah. Mos me pa diqysh as dritën e diellit, as mirë me po pa, më shumë keq. Kafe, do. Marova. Se si burg po duket kështu? A? Si burg po duket a? Nuk jem konë herë në burg me ditë, po qashtu pak a shumë po më duket. Diqysh kitë msheltë, as A ka naj ujë atje, më? Naj pamje, as një diçka din. S'ka fare? Po, realisht, apo që qatë një katrorë që shto, Se që ajo dritarja, Se ne sjellin ngrohtë. zakonisht në burg. Në burg, a. Do thonë nuk i ki qajt, çka s'nal, çka ki. Do thonë msheltë i ki. Jo, e ke. Një vend, po, një orë në ditë. Na, okej. Një orë. Po mendoj të dhoma që rrinë mas shumë Po, jo, ma të dhoma, po ka dritare të paktën. Po, mo pi thom që është veç një katror i vogël, kështu diçka. Varet çfarë, cili burg je. Më zot, mos na sprova. Po, dritare ka. Po, ama që shtu për shembull dhomat si janë. Dhe pi thom që kjo është shumë ma mirë se sa që po mendon Kjo këtu, po, ai po flet për atë. Shyqyr që e bët një debat normal, shyqyr, shyqyr, se Çfarë kryt debati ky? ma keni qa, Po kryt çfarë ma keni debati qa. këtu fol për burg edhe po. Po mirë, ajo ky, është... ky s'don se. është Është një diskutim temë. normal, Është një temë temë është. pak. Po, të paktën është një temë, po. Po ma në fund mirë, se unë gjithmonë në gjendje jam. Po jo, me Brikena flas, normal, e di Brikena. Shumë normal. Po besom Duhet edhe gjithë i me fol gatshëm jam. normal. Gjithë i gatshëm jam. Ja, po si i gatshëm se e kthen gjithmonë pastaj që të bësh lojën, edhe unë nuk e du. Pasha zotin gjithë du, bro. Lere vlla, jo po ku, jo kur do ti, se kur filloj unë të bëj një gjë normale ti e kthen në lojë. Jo, vallai, gjithë du me diskutu diçka, sidomos pjesën Po pra, kur që don. e dim cilën po du me diskutu, Kur po don nuk ti, don. o Mali, kur don ti, unë jam gati, po e di pse s'e bëj, sepse kur dua unë ti s'e bën. Nuk është e Kaq. vërtetë. Unë tash po Po ja ku ke Brikenën. Okej, nëse je gati na herë, unë gjithë gati jam. Në rregull. Po ti Po nuk të gjithmonë- bën gati pra sepse e fillon keq situatën. Po e fillon pra. Ke Kur dush. Që kur hyn te dera fillon keq, nuk fillon me Kur debat dush. normal. E po le tash. E pse po mendon që jem të e bosh atë? Las, ah, ja, kur do jem Po vetë. jo, haj pse, veç po du me të pyet. Po, sqaronu tash. Po di që po di që Po pse pse e të bën? Brikena, po li Brikenën, Po ka li. dale, ka Ja. dale, sqaronu, pse nuk sqaroni normal, se na keni Ky qa s'don, kryt, ky s'don. do me thonë kryt ta ma keni bloku kryt. Okej, dhe? Tuk, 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 tuk. Kryt mu ka bloku për juve. Okej. Tash normal është me pas një debat, po jo të në kohën ashtu se njerëzit Po nuk na- don, është e pamundur, është e pamundur me mirin, nuk don, ti ignoron, E kisha- nuk don. Provo, foli Pse, normal. pse po mendon që sillna kështu me to? O, O, një sekond, të t'jap një... Provo falje Po, edhe ti po, po, normal. Po, nuk ka problem. Okej, Të falje t'jap të normal. t'jap një shembull. Tashi, a, a kam bërë të njëjtën gjë po themi me Kristin? A kemi bërë debate jashtë debateve normale me Kristin? Kam përfunduar te debatet normale? A e ke pa? Kemi qenë këtu. Edhe jemi ngret zërat, edhe kemi thënë llafe më shumë, edhe kemi bërtit, kemi përfunduar normal. Apo jo, ka, a ka qenë kështu? Po, gjithë kena përfundu edhe A na bën, qështu. vështirë se.